Etiketat përdoret brenda datës dhe përdoret deri më. Kuptoni sakt dhe parandaloni shpërdorimin e ushqimit. Ushqimi është ende i sigurt nëse konsumohet brenda afatit të skadencës. Nëse respektohen kushtet e ruajtjes, gjithashtu edhe nëse paketimi nuk është i dëmtuar, por mund të fillojë të humbasë shijen dhe formën. Datat e tipit konsumohet brenda datës, paraqiten në një nga llojet e ushqimeve, të ngrira, të thata dhe të konservuara. Mos përdorni asnjë ushqim nëse data përdoret deri më ka kaluar. Etiketat me përdoret deri më vendosen në ushqimet që prishen shumë shpejt, si mishi i freskët, mishi i grirë e të tjerë. Ndërsa për ushqimet e tipit konsumohet brenda datës, mbani mend që ushqimi duhet konsumuar para datës së skadencës.